Selam aleikum, a është gjuna thot me thonë në dorë të Zotit, aleikum selam rahmetullah. Si shprehje është e lejuar kjo gjë. E kanë përmend e zakonisht në popullin tonë, gjeneratat e vjetra, kur kanë dashur është si sinonim kur njerëzit dojnë me lënë disa çështje në dorë të Allahu xhaleshanu, në kaderën e Zotit, në fuqinë e Allahut, në ndihmën e Allahut, edhe me tregu se na jemi drejtuar te Allahu, jemi mbështet Zotit, ose kur është nis dikush për një udhëtim, ka pas rreziqe e tjerë kanë thonë në dorë të Zotit o birë, kur ka udhëtu dikush prej fëmijëve të vet, ose kanë pas një punë të lashe, kanë thonë Allahin e nimoft në dorë të Allahit. Kjo është shaje besimit edhe gjithmonë e kam vlerësuar, kam admiru këtë shprehje kur e ndëgjojsha nga të vjetrit, sidomos nga gjyshja ime rahmetullahi aleha, kur sa ardhishme prej shtëpisë na thoi ke në dorë të Zotit. Në dorë të Zotit, andaj vërtet kjo është shaja e imanit me lehtë Allahut azza xal. Nuk ka problem me përdor kjo shprehje.